Karakterit politik, në shto që... Politik për shkurt, jo, duhet për zotin datësit shumë shkurt, jashtë për të shpërndar. Sigur, se ma kanë kërku largë e largë, si mendim, pa e kuptuar, gjoja, sikur unë s'pa e kuptuar që për duhet një lejmë mendimi, por mendoj se pjesë ndryshimeve do jetë edhe prekja e kushtetutës në raport me zgjedhjen e presidentit. Pikërisht, prandaj doja të pyesja si... Në raport me zgjedhjen e presidentit, largë e largë më shkërkuar disa herë mendim për këtë çështje, dhe praktikisht mendojmë se do shkojnë drejt zgjedhjes presidentit nga populli, okay. Qëllimi si e ku ja vlen të diskutohet në një emision tjetër, por e vërteta është që reforma në drejtësi është parashikuar nga shumë njerëz, mua, Manjani dhe disa tjerë, jemi diku një 10-15 veta, që në fillim kemi parashikuar një pjesë pasojave që ne sot po përballemi. Nuk donte të dëgjonte njëri fare. Tani ne jemi përballë një situate ku edhe sikur të ishte reforma më perfekte në botë, kur një reformë bën 6-7 vite, bën një analizë edhe përmirësohet. Kështu që në rastin konkret, se s'bën është një nevojë urgjente, sepse nuk kemi gjykatë apeli. Nuk ekziston gjykatë. E kemi bërë analizën e problematikave që ka sjellë reforma. Nuk ka prokurori, nuk ka tavolinë ku tulet, se ka të mbuluar me dosje poshtë lart, edhe te karrika ka vënë ai dosje. Ka patur një vit të qujë se kjo çështje e komisionit ad hoc për të bërë ndryshime ligjore është përfolur 4 muaj më përpara. Po kemi edhe çështjen e reformës territoriale, se reformë zgjedhore pa reformë territoriale është kot ta mendosh. A mund të kthehet në një komision anti-SPAK, nuk mendoj, sepse nuk mendoj sepse punën SPAK-ut për të ndërhyrë. Atëherë që të kuptojmë, mund të ketë një tendencë, mund të ketë ndoshta njerëz të cilët me të vërtet duan që ta preken atë çështje. Unë nuk do e merr si reforma anti-SPAK, nëse kjo do të thotë të ndalish pak hofin prokurorëve të cilët janë bërë të mbi natyrshë. Nuk do e merrja si reformë anti. Ne kemi kërkuar drejtësi deri tani. Drejtësia është ekuilibër, drejtësia është kujdes, drejtësia është mas, drejtësia është liria e individit. Nëse ne e bëjmë në kurriz këtyre gjërave, s'është drejtësi. Kështu që ajo çfarë ne na mungon me të drejtë ta marrim. Po ndali hovin dhe Altin Dumani këtu vaj me det. Jo, jo, është shumë figurative shpreha, nuk dua që të abuzohen. Pra ne kemi një gjykatë e cila po të jetë gjykata tamam, s'ka nevojë se të nxjerr tabelën ai stop. Të them dy gjëra. Gjykata si mundet që gjykata ta ti thot stop kur gjykatësi mund të jetë subjekt i procedimit dhe i përgjimit nga i prokuror që kishte në sallë deri para se të jepte vendimin. Pra gjë e parë që mund të bëjmë ne është që këtyre gjyqtarëve të sigurojmë pavarësinë që mos të trëmbën nga prokurorët që kanë sallë, sigurisht kjo nuk do të thotë që ata do të jenë subjekti i përgjimeve kundrejt rregullave si gjithë botën. Por ama, që në momentin kur ti ke një gjyqtar që ai jep vendim dhe ndërkohë sa dalë nga zyra ai prokurori nga salla, mund të të rregjisë një procedim vetë ta vënë në përgjim, nuk është më i pavarur. Okej. Okay. Dhe kjo çonon integritetin e sistemit. Nuk lidhet. Po duhet ta ngrem disa herë që ta kuptojnë se s'po e kuptojnë, se është një shqetësim shumë i madh. Ne kemi kthyer drejtësinë penale në një makineri grirë se mishit njerëzve gjallë. Okej. Okay. Nuk është drejtësi penale kjo jona. Aq më pak restorative, pastaj restorative që ne kemi vetëm sa llafe kote të bukura që i përdorim. Pjesa tjetër, padyshim që s'është e plot reforma, sepse nuk po merremi me mënyrën se si gjykata të bëhet më efikase, mënyrën se si drejtësia të kushtojë më pak. Dakor. Ne për me ndaluar njerëzit me dhënë drejtësi, ne ngrem taksat e gjykatës. Kret bota i heq e i ul. Të gjitha këto probleme që ka sjellë kjo reforma, siç është implementuar këtu tek ne, e kemi thënë, po mendoni që do zgjidhë një gjë këto? Tani komisioni nuk është formati. Tani komisioni nuk është formati që do zgjidh, po komisioni, nëse do të ketë vullnetin e duhur, do të duhet të thrasë ekspert, të prodhoj materialin arsyetues, të caktoj disa njerëz që të bëjnë dhe disa analiza sasiore, sepse shpeshherë flasim fjalë bukura kot, po shifrat të nxjerrin me njëherë që e gabim. Mund të kthehet si komisioni reformës në drejtësi bis? Po le të kthehet se s'ka asnjë gjë të keqe. E rëndësishme është që ky komision të niset me qëllimin e mirë që ta bëjë sistemin e drejtësisë më të drejtë, më të saktë. Ktu s'është as për me mbrojt pozitën, as opozitën as si. Ktu është çdo njeri që shkon në gjykatën e Shqipërisë, as më të tremët se ai gjyqtari është i dënuar dhe gjykon ty, edhe pse është i dënuar vet. As që të dënoj sepse thjesht ka marrë një urdhër, po të dënoj sepse me të vërtet krijohet një bindje nga provat. Dhe ne, shqyqyrë që e fituam këtë drejtë në 90-ën, imagjinoni e diskutojmë akoma në 2024. Ne ky vendi ne këto jemi